Përshëndetje, mirë se erdhni në kanalin tim në YouTube. Siç e dini, këtu ndodhen në kanalin Gatime me Aurorën. Sot do bëj një recetë të thjeshtë. Të gjithë e dim ta bëjmë. Është një gjell vërtet behari. Këtu kam 1 kg bamje, i kam marrë të freskëta, i kam pastruar, i kam larë. Do t'i marrim dhe t'i skuqim pa bamjet si fillim. Kam 1 kokrë qepe, kam 1 paltixhane, gjysmë kokrë speckë. Do t'i jetë edhe një kalli tjetër që kam të pjekur. Kam edhe 5 kokra domate që do t'i grim. Edhe ato në kubik të vogël. Si fillim do marrim dhe skuqim pak bamjet. T'i japim një ngjyrë. Tashi ne vedim që shkoj bamjeve. Edhe i përdorim shumë. Në familjen time bëjmë çdo të shtun bamje. Ndërkohë sa të skuqim pak bamjet, do presim qepën në fleta të holla, do ta presim. Si qesht në fleta të holla. Kemi dhe një thelpi hurdhër, do të hedhim dhe një thelpi hurdhër. Të jep një aromë shumë të mirë bamjeve. Gjithashtu kemi dhe speckë. Speckë kuqe. Edhe paltixhane do t'i hes një sepse kisha shumë bamje. Edhe një paltixhane do t'i hes. Do ta presim në këtë mënyrë këtu. Ose si doni ju në bazë dëshirës tuaj, është unë i pres në këto formë. Të vi njësh me bamje, mos të jenë të vogla. Ndërkohë që bamje të ajas kushur, do t'i marim t'i heqim pak. Edhe do marim të hedhim qepën, të skuqim qepën. Ti heqim do t'i lëm pak me një anë. Ndërko do hedhim qepën. Të jetë në një temperaturë e ullë. Të skuqit edhe qepa vash a vash, pastaj të hedhim partizane. Vash me specë. Ndërkohë që qepa e skuqur, do t'i marrim t'i hedhim edhe speckën e kuqe. Do t'a lëmë dhe pak fare speckën e kuqe. Gjithashtu do marrim, hedhim dhe paltixhanen. Paltixhanen e provoni se mos të le hidhur. Do t'a hedhim edhe hurdhën si qështë, do t'a presim kështujen. Edhe tani do fillojmë të grim tomatet. Ose po të doni domate t'i bëni dhe rende, unë t'i grik shumë në copa të vogla. Në tërko që është skuqur qepa dhe paltixhania, do hedhim domate. Mos harroni t'i hidhni një lukë sheqer domate. Dhe tani do t'a lëmë që t'na bëhet salcë. Salcë nuk do përdorim se kemi domaten, edhe sa herë gjella në një temperaturë të ulëtë. E lëmë të bëhet salca, pasi do hedhim bamjen. Ndërko që salca u bë, është gati, na duhet të hedhim bamjet. Do t'i trazojmë pak me kujdes, që mos na bëhem bamjet qumë. Mos ta prishim me njëra tjetërën. Që të marrin dhe ato shijen e domates. Kjo është një gjell e beharit që bënim sa herë në Shqipëri. Edhe këtu në Greqi i gjej bamjet me 1 euro ose me 2 euro kilen. Edhe marrë çdo javë dhe ka raste dhe 2 herë në javë të bëj. Këtu kam një gotë ujë. Do t'i hedh një gotë ujë. Edhe do t'i mbuloj me kapak që të zihen avash avash. Ja dhe gjellën e kam hequr, e kam fikur para 2 orësh.
Por, ka marrë Nikua me vete në plajë, se Luka e ha shumë këtë gjellë në plajë. Sa herë në shpi nuk para e ha shumë, por në plajë e ha. Edhe të shumë do marrë do hetë një pjatë, të shikoni që bamjet janë zjerë dhe kanë ngelur si që janë. Ja dhe partizanit. Nuk duket fare, fare qartë në kamera. Do të shoqëroj me një copë djath të bardhë. Kjo ishte dhe receta ime për sot. Faleminderit që më ndiqni. Mos harroni të bëni një subscribe, like dhe share në videot e tjera. Bashkë me përpafshim.